Pas daljes nga SPAK në një prononcim për gazetarët, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi tha se ishte në prokurori si person që ka djeni për dosjen Xhibrak. Pas marrjes në pyetje nga SPAK, Bardhi konfirmon se dosja Xhibraka është rihapur. Si qeni në djeni më 29 mars, pas një denoncimi publik që kam bërë gjithçka kam denoncuar mbi dyshimin e përfshirjes së vllajt kryeministrit në aferën e Xhibrakës, e kam dorëzuar në SPAK. Jam njoftuar nga drejtuesi i SPAK, por edhe nga hetuesit e BKH-s pas dorëzimit të informacionit nga ana ime. Se dosja e Xhibrakës është rihapur, ka rinisur hetimi për identifikimin e personave që në dosje ishin cilësuar si persona të pa identifikuar. Sot kam rikonfirmuar informacionin pranë SPAK-ut dhe seanca e marrjes pyetjes kishte vetëm një pyetje nëse kisha gjë për të shtuar. Isha në cilësinë e personit që ka djeni për çështjen. Kallëzues është prokuroria e Hanoverit, thot Bardhi. Dosja Xhibraka u risoll në vëmendje pas kallëzimit që Gazmend Bardhi pretendoi se bëri ndaj Olsi Ramës disa muaj më parë. Sipas Bardhit, Olsi Rama është i përfshirë në laboratorin e drogës në Xhibrak nga të dhënat e sistemit TIMS. Bardhi ka publikuar dokumente që sipas tij provojnë se Olsi Rama ishte pjesë e grupit kokainës së Xhibrakës dhe se ka qenë bashkë me pjesëtarët e grupit Genci Xhixha, Ermal Hoxha dhe Gentian Gjonaj në laboratorin e drogës në Xhibrak. Sipas Bardhit, pjesë e dosjes së Xhibrakës janë pasazhet që e konsiderojnë Olsi Ramën pjesë të grupit të Xhibrakës si personi pa identifikuar dhe që përdorte një mjet me targa AA 653DM që përdorej edhe nga trafikantët e tjerë.